Dashuroj dikur dikë e ta shpeja në zinjetën tjetërës. Si pesh pa uj e lenë mes të rjetës, e ligu frikat sa ku buri u rejtës. Haramja bërë dashni në sajtë të vjetërës, dashni egoiste fiksime ndjenjësh, ku një burë dashuron dikur, dikë, duroni se bën haram vetën, i mba në zemër të mirat që mbetën, nuk i praktisa top, për atë më të letën, një bushtër sot e një bushtër nesër, harron kuptimin e princeshës. Ndi që ato bushtë fort dashuroj dikur, hajde kuraj është të femë, të shkret aty u po prekët një burë, që nga listës ka vequar si duhet një emër.